Mirësjeni. Mirësjeni. Edon Kuqi nga Pirania. Po. Jam këtu bashkë me zonin Maria Qarri. Besoj e njini. Është gjobitur me 500.000 lekë nga IMT-ja, ndërkohë që ka leje. Është normale kjo? Zoti Marina. Ka mundësi ta shtetit lutem. Zoti Marina. Ta kthej për gjithë. A mundet që dikush të gjobitet nga shteti për një gardh, kur është vetë shteti që me një shkresja ka lejuar diçka të tillë? Përgjigjja është po. Ndaj për ta kuptuar më mirë këtë padrejtësi ndaj qytetarit, na udhëhesh të udhëtojmë për në Razëm, në një fshat mjaft të bukur turistik në Malsinë e Madhe, atje ku na pret kjo zonjë. Kam pronë bleme në Razëm. Kam tentuar me arme rrethu pronën time, edhe bashkia Malsisë Madhe. Ma ka marrë pronën pengë dhe s'po mblen me rrethua. Kam marrë këtu me punua, kanë ora më kanë zhgull rritat, më kanë kërcnua, më kanë lënë me punua. I paguaj taksat çdo vit, toks në bashki. Kam marrë lejen të zyra e administrative shkel. Në fakt, edhe pa pasur nevojën e një leje, Maria dhe familjarët e saj mund të kishin ndërhyrë për riparimin e gardhit, sepse bazuar në nenin 6 të ligjit për planifikimin dhe zhvillimin e territorit, specifikohet qartë se çfarë lloj punimesh nuk ka nevojë për pajisje me leje ndërtimi. Aty është i përfshirë dhe riparimi i rrethimeve ekzistuese. Por me sa duket IMT Bashkisë së Malsisë së Madhe nuk e ka lexuar, duke gjobitur një qytetare që po rrethonte pronën e saj të lishme. Unë nuk kam mbjell beton nuk kam vu rrasa, unë kam vu vetëm një fije, kam mbjell pak beton sa me më shtyrat, asgjë më tepër. Ka ardhi këy me të edhe më kanë gjobit 500.000 lekë. Një kohë që leja ka rrethim edhe sistemi moborë, s'kam shkel në rregull. Plot 500.000 lekë për një gardh në tokën e saj dhe me leje. Ngjan e pabesueshme, por kur e sheh këtë dokument të lëshuar nga njësia administrative shkrel, atje ku është marrë leja për sistemimin e oborrit dhe gardhit ekzistues, gjërat bëhen më të qarta. Në dokumentacionin që Maria ka dorëzuar janë të gjitha specifikimet e tokës, foto e gardhit të vjetër, si dhe certifikata e pronësisë në emër të saj. Por siç duket, kjo nuk i ka mjaftuar Inspektoratit Vendor të Mbrojtjes së Territorit të Malsisë së Madhe, që nuk është menduar dy herë për ta ndëshkuar me një gjob. Por 500.000 lekë i vendosur nga IMT e Bashkisë Malsi e Madhe nuk është problemi i vetëm me të cilin u përball kjo zonjë, pasi në ditën që inspektorët zbarkuan në tokën e saj, po familja gjetja edhe familja tu. Erdhën i hoqën gjitha rrjetet e shtyllet e komplet, vetëm bashkia ajo është që na futi konflikt. I ka kthy zyret në pleqnikat unit dhe thotë që ti ke konflikt me njerëzit. Ja ku janë gjurmat e dhunës, punës që kam bë, prej në fillim deri në fund komplet e zhgullën. 3 veta. Tha që ti nuk do të lëm me punë mua, ti nuk e gëzon tokën. Pra, gjoba që Maria mori por një gardh në tokën e saj me letra, ka ardhur edhe për shkak të konfliktit me persona të tjerë që pretendojnë të njëjtin terren. Dhe gjithçka që ndodhi atë ditë është dokumentuar në këtë video, ku 3 burra nisin një përballje titanësh me një gardh, duke shkulur tubat e marrë zvarr rrjetën. Mos e prek rrjetën me dorë, thash. Mos e prek. Mos u prek. Hajde mos ta bëj vënë ide që pa mbaraç. Tani të kuptojmë pak se gjithë ky inat me rrethimin që ka vënë zonja dhe familjarët e saj. Me çfarë faktesh, palët e tjera pretendojnë në tokën e Marias, është një histori që zgjat. Dhe sot që flasim, ky konflikt është në duart e policisë, e cila ka bërë shoqërimin e 3 personave që dëmtuan rrjetën, ndërkohë që ne do të rikthejmë tek gjoba 500.000 lekë, për të cilën përgjegjësinë kryesore e ka ky individ. Zonja ja mor vendimin dhe të shkojnë paraqiten gjykat që se janë bu pa drejt. Ka marrë 500.000 lekë gjobë, zonja të sjellin një shkresë dhe ta kthej. Shtyllat ku qëndroi? Kur shkua ti si e gjetët gardhin? Me beton. Ti drejtoi gjykatës. Ndërkohë që mund të ishte zgjidhur që në fillim se duhet ta zgjidhë gjykata dhe zonja 3 gjyqeve. Me dal për jashtë. Un kam për detyrë vetëm me kontrollu, nuk merrem me leje. Këto mësuam. Kaloni direkt tek gjoba, por të paktën një sy lejes nuk hilte dot ky drejtor kaq autoritar. Leja e njësisë administrative të shkrelit nuk pi ujë. Ti drejtoj gjyqin. Me fut gjobën pa drejt. Po atë se shkon ti hapi gjyqit marr shtrejt se i gjop se me futi. Duhet me vut dorën zemrën e fije drejtor. U sqarum tash. Ta kam vu me pa drejt që është dhe i drejtoj gjykatës. Nuk është puna ime se pse ka bë kjo pa njoftim. Të tillë burra të ndershëm i duan këtij vendi. Dekorat presidenciale direkt. Paktën ti themi atit njësisë administrative të shkrelit që mos japi më leje. Unë jam për më kontrollu lejet, jo me i dhon lejet. Kush ju njoftoi që po kryen punime? Policia. Unë njoftova nga tjerë të gjithë dhe është pronë. Çfarë pronë? Keni pas konflikte? Këtu drejtori gënjen dhe demonstron mos kompetencë, sepse bazuar mbi këto dokumenta të lëshuar nga institucionet, zonja posedon një certifikat pronësie për tokën të cilën e ka blerë përmes një kontrate të lishme dhe të vulosur në fund dhe nga vendimet e gjykatës. Por kuptohet, atë ditë drejtori nuk ka pasur kohë për t'i verifikuar. Pasi halli ishte gardhi. Aty ke edhe ndërtesë që shpalete toka këtyre. Nuk e shep dot IMT-ja? Nuk e di që ndërtesa ka qenë. Pra ju kanë informuar për tubat, por jo për ndërtesën. Për tokën që ka qenë zotëria të rrothu, kam pas njoftim. Ndoshta i godin që është aty
Sa i mal nuk shifet ai. Nuk s'ka asnjë ndërtim asnjë gjë me dinjën time. Në fakt ka, dhe është më dukshme se gardhi me leje. Por drejtori sheh ato që do të shoh, asgjë tjetër. Por ndoshta, kryetari i bashkisë Tonin Marinaj, si një bari i mirë i komunitetit, do të pranojë të bashkëpunojë për zgjidhjen e kësaj padrejtësie. Si jeni? Mirë. Edon Kuçi nga Pirania. Po. Jam këtu bashkë me zonjën Maria Qarri. Besoj e njini. Është gjobitur me 500.000 lekë. Është gjobitur me 500.000 lekë. Folën për sta asgjë, kryetar. Është normali kjo? Zoti Marinaj. Ka mundësi ta shtej të lutem. Zoti Marinaj. Ta kthej Të lutem. Zot Rreth. Zoti Marinaj. Të lutem, ne të vazhdo. E njini shumë mirë rastin e Marijes, është gjobitur dhe me 500.000 lekë ndërkohë që e ka lejen, zonja ka certifikat punësie, IMT-ja është në varësinë tuaj. Ndërkohë që keni takuar disa herë zonjë dhe nuk i keni dhënë përgjigje, siç nuk na dhat ne sot përgjigje, po e lini Marijen jashtë derës siç e keni lënë. Ka ardhur vetëm për një zgjidhje. Tubat dhe rrethimi qëndrojnë në ajër në malësi të madhe dhe ne nuk e dinim këtë. Zonja u la sërish pas derës dhe pas një përgjigje nga kryetari i bashkisë, i cili në zgjedhjet e ardhshme me shumë mundësi do të shkojë sërish t'i kërkojë votën, por zgjidhje nuk i dha. Ndërkohë që mbi kurriz i peshon një gjop prej 500.000 lekësh për gardhin me leje në tokën e saj me leje. Bashkia Malësisë Madhe ma ka marrë pronën peng, i ka kthy zyret në pleqnika tunit, ka mbledh njerëz e pleq aty edhe thotë që ti ke konflikt me njerëzit. Unë se di se kam konflikt me kanë.